Kryetari i grupit parlamentar demokrat Enkeleda Libeaj i ka dhënë një mesazh të fortë Sali Berishës pasi ka nisur sot prezantimin e kandidatëve për zgjedhjet vendore. Libeaj u ndal në Mallakastër ku prezantoi Agron Kaplanain, i cili do të garojë përballë PS-s dhe Foltores. Vet Kaplanaj pak ditë më parë paralajmëroi kandidimin dhe sot kemi konfirmimin zyrtar. Ndërkohë, duket se është edhe një kampanë alarmi për Berishën, pasi në prezantim kanë shkuar shumë demokrat. Salla ishte plot, çka do të thotë se do kemi një gardë të fortë në Mallakastër. Vet Libeaj ka vlerësuar figurën e Kaplanajt, duke thënë se nuk mund të ketë alternativë më të mirë prej tij. Si mundet një regjim me patronazhist, një regjim që rreshton të gjithë bandën për të bërë vota për pushtetin, ka vetëm një mënyrë. E para, njeri është të jesh njeri i lirë, e dyta me moral, se ikin njerëzit sot. Sepse ende nuk kemi mundur si opozit, u japim arsyen për të mos e blerë atë bilet për tikur. Agron Kaplani nuk premtoi në 2015 në vende pune, por tha i barabart gjithkush. Kjo është të jesh i moralshëm, i ndershëm në dhënien e shërbimit. E dyta, me alternativë. Mund të jesh i ndershëm, mund të jesh i sinqert, por duhet të kesh alternativë. Çfarë do bësh ti për qytetin, për bashkinë? Rastin e Agron Kaplanit, kjo është e tejkaluar sepse ka patur nga 2015 në 2019 për ta parë si e trajton qeverisja ndaj njerëzve, pa bërë asnjë lloj diskriminimi. As për të majt, as për të djatht, tha Ali Beaj. Ali Beaj u përgjigj nga Mallakastra edhe Sali Berishës, i cili sot paradite gjatë një komunikimi me ndjekësit në Facebook, i quajti i deputetët e tij bukshkal. A na temohemi ne për pazar me Edi Ramën? Bukshkal? Pengje? Kush e votoi pro çështjen e inxhineratorëve dhe kush nuk e votoi? Një pjesë e ministrave sot janë në burg sepse atë çështje e ngritëm ne. Sa njerëz nuk erdhën as për ta votuar, madje edhe na shan. Kush e votoi përfaqësuesin e mazhurancës? Mamuthi i korrupsionit tek Banka e Shqipërisë? Fitoi mamuthi i korrupsionit me votat e këtyre që i bashkuan me mazhurancën? Çështjen e portit të Durrësit e ngritëm ne. Njerëzit nuk kanë nevojë për zhurmën e kapjes së Foltores çdo të njëjtë në mëngjes, por kanë nevojë të dinë sa është vjedhur, kush janë oligarkët që darkojnë me Edi Ramën, u shpreh Ali Beaj. Gjatë ditëve në vijim, Ali Beaj pritet të shkojë në qytete të tjera ku edhe atje do të bëhet prezantimi i kandidatëve. Sipas informacioneve, në Kuçov do të garojë Ilir Koxhaj me profesion bankier. Ali Beaj do të kandidojë me kreun e DGSPD atje, Naim Gazidete, ndërsa në bashkinë e Lezhës me Sander Markun. Një ditë më parë ishte Berisha ai i cili sulmoi fort Ali Beajin dhe Kaplanajin, ai i cilësoi si të blerë nga Rama, por Kaplanaj u përgjigj flak për flak duke dhënë sinjale se Foltoria dhe PL nuk do e kenë aq të lehtë më 14 maj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.